Në seancën e para disa ditëve të kuvendit të Kosovës, deputetja Mimoza Kusari Lila mes tjera shka thënë se është bërë abuzimi para së publike në ndërmarrjen e Renali Radonjiqin e Gjakov, në rastin e ndërtimit të restorant Liçeni Dugagjinit në zonën e mbrojtur të Liçenit dhe si pas saj kjo objekt është paleje dhe me një mëri shkelish tjera midisore. Ishte kjo deklarate cila bëri që sot kryeshefi ekzekutivi kompanisë Renali të Ujësjellit Gjakova, Ismet Ameti, së bashku me antarët e bordit që të dalin në konferencë për media. Çdo vendim që është marrë në këtë kompani është marrë konform ligjeve dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Ambientit dhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, dhe se çdo punë që është bërë është e dokumentuar, thanë ata. Si bord nuk do të kishim reaguar në këtë mënyrë, mos të shfaqë panik ndër konsumatorët, ndër qytetarët, nga një shtrëmbrim i një deklarate të tillë, për arsye se i kuptojmë edhe konsumatorët që shfaqin kur tipën kësi deklarata, shfaqin një panik lidhje me atë se çka po pinë. Nëse ka pas deputetën e fjallë në do një paqarësi, ka mujtë vinë, ose ka mujtë të nga drejtohet, për çdo të sanë që ka pas pakjartë, do t'ja kishim spjegu, edhe do t'ja kishim argumentu edhe me dokumentacijat. Lidhe me objektin e fjallë, apo si të përquinë hotelë, restorana, si të thojnë atësaj, nuk është i vetëmi në Kosovë, ka dhe në ndërliqen e tjera. Kini në Batlap, kini në Batat, unë veti vizitoj ato edhe ka shumë restorane. Gjithato besoj që as atje nuk hudhen ujnat e zezë, se deri tash aja popullësi nuk di që kishë më rënu. Unë mbes me shpresë që këto deklarata, jo vetëm të deputetës, po edhe të tjerëve, mos të hinë për kontekstin politik, për asysë e shfaqet panik të qytetarë. Unë e këtë mledhje e kom thirë për hirtë asaj që për dezinformatat që i ka dhonë ish kryetarja Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, parlamentin e Kosovës, të cilat nuk janë, nuk qëndrojnë vërteta, asnjë shka ka thonë atë ditë, që une nuk jam shumë i prekun, arsyja pse jam pak i mlefosën ta, është që dezinformatin që i ka dhonë, do më thonë për ujrat zeza që bjenë liqe, është një gjonë shumë e pavërtet, sepse që 7 vite që punojnë kompaninë Keru Gjakova të tëtë nga Deçani deri në Liçe, gjithë e dinë që ujrat e zeza i kem tërhek me forcën tonë edhe policisë Kosovës, dhe më thonë që ujtë është një ndër më të pasit, ma kualitet, jo në Kosovë, po dhe në Gjakovë. Ameti tha se do të bëj kallëzim penal ndaj deputetës Kusari Lila, pasi që si pas ti deklaratat e saj janë shpifje. Për këto shpifje që i ka bo, unë do t'i bëj kallëzim penal, do të ballafaqohem në gjykatën një ditë. Kështu që çka të ka personale do të turnojnë. Nga ana tjetër, menaxheri i projektit dhe njëherit inxhinier i kompanisë Gjakova, Faruk Polloshka, tregoi për projektin e objektit ekzistues administrativ dhe objektin e ri sa i përket menaxhimit të ujrave të zeza. Objekti ekzistues e ka pas sistemin e kanalizimit derdhen në objektin e pastrimit, ku prej objektit pastrimit, masi është pastru, ka shku me gypa derdhen lugin pas liçenit. Jo, uj nuk o derdhen në liçe, po është derdhen pas liçenit dhe prap vazhdan edhe objekti ri është i kyqen në sistemin e njajt kanalizimit, ku veç është bo puseta e re që është kyq kanalizimi objektit ri me sistemin e kanalizimit vjetër, kështu që po, muje me edhe në vend mi po, në gjarje ku pas shpinës jeme është objekti pastrimit ujnave të zeza. Largimi ujrave të zeza të objektit ekzistues administrativ ka qenë që nga filimi në drejtim të objektit të pastrimit, konkretisht në drejtim të Poroskës pas liçenit Radonjiqi. Edhe në ndërtimin e objektit të ri është frizuar e njëjta infrastruktur dhe është bërë një puset e re, ku prej aty i njëjti kanalizim shkon në drejtim të Poroskës. Andaj konsumatorët nuk duhet të brengosen, pasi që kompania Renale Ujësjellësit Gjakova do të vazhdojë të furnizojë ujë të pishëm dhe të cilësisë së lartë 24 orë dhe do të jetë në shërbim të qytetarëve çdo herë, u tha më këtë rast.